Gjoni, kapitulli 21. Pas këtyre gjërave, Jezusi u shfaq përsëri dishepujve pranë detit të Tiberiadës, dhe u shfaq në këtë mënyrë. Simon Pietri, Thoma i quajtur Binjaku, Natanaeli nga Kana e Galiles, Bite Zebedeut dhe dy të tjerë nga dishepujt e ti ishin bashkë. Simon Pietri u tha atyre, "Po shkoj të peshkoj," ata i than, "Po vim edhe ne me ty." Dolën dhe hipën më njëherë në bark, por atë natë nuk zun asgjë. Por kur ishte tashmë mëngjes, Jezusi ndenjë te bregu. Megjithatë, dishepujt nuk e dinin se ishte Jezusi. Dhe Jezusi u tha atyre, "O djema, a keni ndonjë gjë për të ngrënë?" Ata ju përgjigjen, "Jo." Dhe ajo tha atyre, "Hidhni rrjetën në anën e djathtë të parkës dhe do të gjeni." E hovën pra dhe s'mundën më ta tërhiqnin nga shumica e peshqve. Atëherë ai dishepull, të cilin Jezusi e donte, i tha Pietrit, "Është Zoti." Simon Pietri, pra, kur dëgjoi se ishte Zoti, u ngjesh me rrobën e sipërme, sepse ishte i zhveshur dhe u hodh në det. Por dishepujt e tjerë erdhën me barkë sepse nuk ishin shumë larg nga toka, vetëm rreth 200 kubit, duke të rrequr rrjetën me peshqit. Por si dolën në tokë, pa një zjarr me prush dhe peshk të vënë mbi të dhe bukë. Jezusi u tha atyre, "Sillni nga peshqit që zull tani." Simon Pietri hipi në barkë dhe nxori në tokë rrjetën, plot me peshq të mëdhenj, 153, dhe megjithëse ishin aq shumë, rrjeta nuk u shqye. Jezusi u tha atyre, "Ejani dhe hani mëngjes." Dhe asnjë nga dishepujt nuk guxonte ta pyeste, "Kush je ti?" Duke ditur se ishte Zoti. Atëherë Jezusi erdhi, mori bukën dhe u dha atyre, po kështu edhe peshkun. Kjo ishte tashmë e treta herë që Jezusi ju shfaq dishepujve të tij, mbasi u ringjallë prej së vdekurish. Por mbasi hëngrën mëngjesin, Jezusi tha Simon Pietrit, "Simon Jonas, a më do ti mua më shumë se këta?" Ju përgjigj, "Po, Zot, ti e di se unë të dua." I tha përsëri, "Kulloti qengjat e mi." Përsëri i tha për të dytën herë, "Simon Jonas, a më do ti mua?" Ju përgjigj, "Po, Zot, ti e di se unë të dua." A i tha, "Ruaj delet e mia." E pyeti për të tretën herë, "Simon Jonas, a më do ti mua?" Pietri u trishtua pse e pyeti për të tretën herë, "A më do ti mua?" Dhe i tha, "Zot, ti i di të gjitha gjërat. Ti e di se unë të dua." Jezusi tha, "Kulloti delet e mia." Në të vërtet të them, kur ti ishe më i ri, ngjishje vetëm tënde dhe ecje ku të doje. Por kur të jesh plak, do t'i shtrish duart dhe dikush tjetër do të të ngjesh, e do të të çojë atje ku ti nuk do të doje. Por këto i tha, duke treguar me zhvdekje do ta përlëvdonte Perëndin. Dhe si tha këto, i tha, "Diqme." Dhe Pietri u kthye dhe pas se po e ndiqte dishepulli, të cilin Jezusi e donte, ai që gjatë darkës ishte mbështetur mbi krahërorin e Jezusit dhe kishte thënë, "Zot, kush është ai që po të trathon?" Kur Pietri e pa, i tha Jezusit, "Zot, dhe me të çdo të bëhet?" Jezusi i tha, "Nëse dua që ai të rri derisa të vi, ç'të duhet? Ti ndiqme." Atëherë doli fjala midis vëllezërve se ai dishepull nuk do të vdiste. Por Jezusi nuk i tha se ai nuk do të vdiste, por nëse dua që ai të rri derisa të vi, ç'të duhet? Ky është dishepulli që dëshmon për këto gjëra dhe që ka shuar këto gjëra, dhe ne dim se dëshmia e tij është e vërtetë. Janë edhe shumë gjëra të tjera që bëri Jezusi, të cilat po të shkrueshin një nga një, mendoj se vetë bota nuk do t'i nxinte librat që ishin për të shkruar. Amen.